Sektori i punëve të brendshme të Tetov në vazhdimsi ndërmerr masa dhe aktivitete për siguri më të madhe në rajonin Tetov Gostivar. Të njëjtë nga ora 10 deri në orën 14 është kryer aksion kontroll nëse dhe sa nga drejtuesit e mjeteve japin përparësi, pra të drejt kalimi këmsorve, në të cilin janë zbuluar dhe saksionuar gjithsej 28 shkelje. Numri më i mati i shkeljeve ka të bëj me mos lejimin e kalimit të këmsorve në përvend kalimet të shënuara për këmsor. Krasë këtyri janë sankcionuar edhe nëndë lojtë të tjera të kunder rrugore. Shoferëve kunder u janë përgatitur para shtresat të para para me ligjë dhe do të përbalen me gjoba nga një zed djeri në 250 euro në kunder në denar. Dersa disa kunder vajtësve do të hiqet përkosish patent shoferi për një periud për e muajsh djeri në një vit. Sektori punve të brendshme të tovë me një paralajmërim tjetër për vozitësit, se gjithmonë duhet u japin për këmsorve dhe gjithmonë t'i lën të kalon dhe kujtisteve qanë të kushtojnë rrugëve ku nuk ka trotuare të formësuara.